Përshëndetje, unë jam Josmira Hysa, konsulente imobiliare pranë centri 21 Ador e vendosur në zonën e liçenit të Tiranës. Nëse po planifikoni të keni një shtëpi të re, të investoni në pasuritë e paluajtshme, apo të zhvilloni pronën tuaj, ne jemi këtu t'ju kursejmë kohën tuaj dhe t'ju ofrojmë mundësitë më të mira në treg që ju të bëni zgjedhjen e duhur. S'ka nevojë të bësh kërkime dhe të shpenzosh kohë kur mund të zgjedhësh të besosh profesionistëve të centri 21 Ador, të cilët do t'ju japin konsulencën e nevojshme të merrni vendimin e duhur për të ardhmen tuaj. Për të gjithë ju që jeni duke kërkuar një ambient të ri për të banuar apo investuar, unë sot kam zgjedhur t'ju prezantoj një opsion shumë të mirë në një nga zonat dhe rezidencat elitare në Tiranë, e vendosur në kodrën e bukur në afërsi me teg. Vila përbëhet nga 3 kate me një sipërfaqe totale banimi prej 358 metër katror. Në katin 0 ndodhet një lavanderi, 2 poste parkimi, një tualet, dhoma teknike, gjithashtu një ambient open space që mund të përshtatet sipas kërkesave të klientit edhe në një zonë relaksi. Në katin e parë ndodhet kuzhina dhe ambienti i ngrënjes, një studio, një tualet, gjithashtu një verandë bollshme me dalje në oborrin e vilës. Në katin e dytë ndodhen 3 dhoma gjumi dhe 2 tualete. Dhoma matrimoniale është e pajisur me tualet dhe garderob. Ky kompleks është i përbërë nga 5 vila private, i rrethuar nga një obor i gjelbëruar, totalisht i investuar deri në detaj me markat më prestigjioze në treg. Çmimi i shitjes së vilës së përfunduar është 450.000 euro. Vilat gjithashtu mund të jepen me qira të mobiluara ose jo. Por ky nuk është i vetmi opsion që ne ofrojmë. Për të njohur me prona të tjera që plotësojnë kërkesat dhe nevojat tuaja, ju mund të më kontaktoni në numrin e telefonit 067 20 444 31, email josmira.hysa@c21ador.al dhe në Instagram josmirahysa@centri21ador. Zgjedhjen e bëni ju, diferencën e bëjmë ne.